Shikues në rori u përshëndezot njëmi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Nëse Albin Kurti nuk është bashkëpunues amerikane, do të gjejnë dikësh do tjetë. Kështu tha politologu Ognjen Gogiç duke komentuar takimin e fundit të kandidatit të PDK-s Bedri Hamza me dërguarin amerikan për Ballkanin Perëndimor Aleksander Kasanov. Ai vlerësoi gjithashtu se ky takim është më shumë se një mesazh për Albin Kurtin, sepse SBA tashmë ka ndërhyrë një herë në zgjedhjet në Kosovë. Gogiç u shpreh se nuk është e pazakont që zyrtarët amerikan të mbajnë kontakte me lider të ndryshëm politik në Kosovë, sepse ata në përgjithësi kanë ushqyer elitën politike atje, me përjashtim televizjes së vetë vendosje, duke përfshirë kryesisht PDK-n. Megjithatë, vlerësoi ai, është e pazakont që Hamza të ketë takuar disa zyrtarë që Albin Kurti nuk i ka takuar deri më tani. Në vitin 2020, i dërguari amerikan Richard Grenell pati një rol kyç në ndryshimin e qeverisë në Kosovë, edhe me mbështetjen e PDK-s, kur ra qeveria e parë Albin Kurtit. Pra ky takim mund të jetë një mesazh për Albin Kurtin, por dhe mund të jetë më shumë se një mesazh. Mund të jetë bërja disa marrëveshjeve operative dhe planeve për ndonjë veprim të mëtejshëm të fshehtë. Vlerësoi politologu dhe nënvizoi se Hamza e kanë kundërshtuar Kurtin për çështjen e urës në Ibër dhe ka shprehur qëndrime që amerikanët duan të dëgjojnë. Por Gogiç vlerësoi se është tregues që Kasanov ka pasur takimin e parë të gjithë liderëve dhe krerëve të shteteve ballkanike me një lider opozitar. Ky është në fakt një mesazh shumë i fortë, aq më tepër që në Kosovë largimi e Skobarit dhe ardhja e Kasanov shihen si mundësi për Kosovën. Ky takim mund të jetë shumë më tepër se thjesht një mesazh, pasi që zgjedhjet në Kosovë po vijnë, edhe në një farë mënyrë kjo është përfshirje në fushatën zgjedhore, dhe tani opozita do ta përdor për qëllimet e veta, theksoi Gogiç. I pyetur se si mund të reflektohet kjo në Serbi, ai u shpreh se politika e Kurtit është ambivalente për Beogradin, nga njëra anë diplomatikisht është udhës që Beogradi ta njohë Kurtin si ekstremist, por nga ana tjetër nuk është e përshtatshme pasi kërcënon drejt për drejt pozitën e serbëve në Kosovë. Sa më izoluar dhe më i skajshëm të bëhet Albin Kurti, aq më negativisht e reflektohet në pozitën e serbëve në Kosovë, në radhë të parë në veri. Pra tani është një pyetje e madhe nëse i shkon për shtat Beogradit në përgjithësi që Albin Kurti të jetë më ekstremist apo të jetë më pak ekstremist, vlerësoi Gogiç. Aleksander Rotter, politolog gjerman, të një artikull autorial për gazetën e përditshme gjermane Zeitung, kushtuar planeve të komunitetit ndërkombëtar për nxjerrjen e litiumit në Serbi, ka konsideruar se Bashkimi Evropian është duke injoruar agresivitetin e presidentit Serbisë Aleksandar Vučić ndaj fshinjve rajonal, posaçërisht ndaj Kosovës. Bashkimi Evropian mund të importoj litium nga shtetet demokratike jo problematike, si kurse është Australia. Pra, nuk ka pse të mbështes një nga autokratët e fundit agresiv të Europës, ka shkruar Rokter teksa dhe ka përmendur sulmin e dhunshëm të protestuesve serb ndaj forcës NATO-s në Kosovë KFOR dhe sulmin e paramilitarve serb vitin e kaluar në veriun e Kosovës. Huliganët e Vučićit sulmuan forcat e NATO-s në veriun e Kosovës në maj të vitit kaluar, duke plagosur 90 paqëruajtës, disa prej tyre rënd. Një polic kosovar dhe tre sulmues serb u vranë një sulm paramilitar në shtator. Ka shkruar mes të tjerash ai duke kujtuar se në një mënyrë të ngjashme Serbia ka nisur një luftë në Kroaci dhe një tjetër në Bosnjë e Hercegovinë në vitet 90. Bashkimi Evropian nuk ka mësuar asgjë nga luftrat ballkanike. Me sulmet të jashme terroriste ndaj policëve, separatistët serb filluan luftën në Kroaci në vitin 1990, si dhe në Bosnjë dhe Hercegovinë në vitin 1992. BE-ja nuk ka mësuar asgjë nga luftrat ballkanike, me sulmet të ngjashme terroriste ndaj policëve, separatistëve serb filluan luftën në Kroaci në vitet 1990 dhe në Bosnjë dhe Hercegovinë në vitin 92. BE-ja megjithatë ashtu sikurse në vitin 90 përpiqet ta qetësojë Serbinë, ka theksuar politologu gjerman. Kujtojmë se më 19 korik 2024 në Beograd, në mbikëqyrjen e kancelarit gjerman Olaf Scholz, u nënshkrua një memorandum mirëkuptimi mes Bashkimit Evropian dhe Serbisë për partneritet strategjik rreth lëndëve të para të qëndrueshme, zinxhirëve të prodhimit të baterive dhe makinave elektrike. Prezidenti i Kosovës Vjosa Osmani në intervistë për Radio Europa e Lirë, duke qenë se Serbia vazhdon ta pengoj avancimin në rrugën drejt normalizimit të raporteve dhe zbatimin e plot të marrëveshjes bazike Bruksel 27 shkurt, edhe aneksit implementimit 18 mars në orë, ka propozuar që Kosova të zbatojë obligimet e dialogut.
Ajo ka theksuar se nëse Bashkimi Evropian konstaton se nuk ka marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, atëherë autoritetet kosovare duhet të ndjekin strategjinë e njëjtë, sikurse në kohën kur zbatuan në mënyrë të njëanshme planet e ish-presidentit finlandez Martti Ahtisaari, mbi bazën e të cilave janë hartuar elementet kryesor të shtetësisë Kosovës. Unë mendoj se nëse BE-ja konstaton se nuk ka marrëveshje, të njëjtat detyrime duhet të ulemi dhe të diskutojmë në një plan të ri me partnerët tanë. Është e njëjta strategji që është ndjekur në vitet e para të pavarësisë, ka kujtuar presidentja kosovare, ndërsa në plan të ri ka përfshirë edhe zbatimin e marrëveshjes për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Serbia ka refuzuar që ta pranojë dhe ta implementojë planin Ahtisaarit, por ne e kemi implementuar pjesën tonë sepse kemi pasur marrëveshje me komunitetin ndërkombëtar që nëse bëjmë do të kemi pavarësi, do të kemi njohje dhe do të kemi antarësim në organizatën ndërkombëtare, si edhe zhvillim ekonomik dhe të gjitha ka ndodhur ka treguar Matej Osmani. Kosova dhe Serbia kanë ritmë marrëveshje për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve në fillim të vitit kaluar, fillimisht në Bruxelles të Belgjikës, pastaj në orë të Maqedonisë Veriut. Por përkundër insistimit të diplomatëve europian se marrëveshja e Bruxellit dhe aneksi Ohrit janë ligjërisht obligative, nuk kanë arritur të bindin palët që të zbatojnë të njëjtën. Kosova ndërkohë nuk ka pranuar që prioritet kryesor të jetë themelimi i një asociacioni të komunave me shumicë serbe, apo që zbatimi marrëveshjes të nisë nga themelimi i këtij mekanizmi, ndërsa Serbia ka refuzuar të zbatojë obligimet që burojnë nga dialogu, kryesisht për sa i përket antarësimit të Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe integritetit territorial të Kosovës. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në intervistë për Radio Europa e Lirë të hënën ka deklaruar se vlerësimet e përbashkëta të sigurisë posaçërisht me partnerën ndërkombëtar në kuadër të NATO-s duhet i paraprindë datës për hapjen e urës kryesore mbi Lubin Ibër në Mitrovicë. Në kontekstin e hapjes së urës, duhet, siç e parashë dhe vet plani zbatimit të marrëveshjes së arritur në gusht të vitit 2016, të kemi vlerësimet përbashkëta të sigurisë me partnerët tanë dhe pas atyre vlerësimeve dhe planit të përbashkët ajo do të përcaktoj pastaj datën. Pra puna e përbashkët është e domosdoshme dhe në interes të Kosovës, ka theksuar Osmani. Ajo gjithashtu tha se koordinimi brenda Kosovës me aleatët posaçërisht anëtarët e NATO-s do të ndikonte edhe në rrafshin ndërkombëtar dhe do të rriste besimin dhe entuziazmin për të ndihmuar Kosovën dhe në rrafshin e njëjeve të reja dhe të antarësimin në organizata ndërkombëtare. Qeveria e Kosovës ka insistuar se ura mbi Lumin Ibër, që aktualisht ndaj qytetin e Mitrovicës në vija etnike, duhet të hapet plotësisht. Aktualisht ajo është e hapur për këmbësor, por jo edhe për automjete. Megjithatë, vendet e Quintit me në krye Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë deklaruar se tani për tani nuk është koha e dur për hapjen e urës. Eksperti amerikan për Ballkanin Perëndimor Alon Ben Meir tha se SBA dhe BE janë kundër çdo gjëje që Kosova dëshiron të bëjë, sipas tij ata duan vetëm koordinimin. Edhe pse mbyllja 9 postave serbe në veri të Kosovës nuk ishte koordinuar dhe rënd dakord paraprakisht, kjo tregon se SBA dhe BE janë thjesht jo kundër çdo gjëje që Kosova dëshiron të bëjë. Ja për çfarë unë hidhërohem është se kryeministri Albin Kurti shpesh shfaq edhe pse për qëllime të mira, një dëshirë të fortë për të vepruar pa konsensusin e ndërkombëtarve. Unë vazhdimisht kam evokuar në qeverinë e Kosovës se duhet koordinohet në maksimum dhe shtrirjen me Bashkimin Evropian për çdo veprim apo mas që mund të komplikojë marrëveshjen midis Serbisë, deklaroi Matej eksperti. Bashkimi Evropian dhe Amerika janë mbrojtësit e interesave dhe fatit Kosovës, tha Meir dhe shtoi se të gjitha lidhen me dizajnin për integrimin në Bashkimin Evropian. Në fund të fundit, SBA-ja dhe BE-ja janë mbrojtësit e fundit Kosovës. Interesi dhe fati i vendit është shumë i lidhur me dizajnin për integrimin në Bashkimin Evropian. Gjëja fundit që duhet të doj Kurti është të detyroj BE-n dhe SBA-n që të vendosin më shumë sankcione nëse qeveria e Kosovës vazhdon me njanshmëri dhe veprime të pakoordinuara, theksoi analisti Alon Ben Meir. Ne më kaq shumë mbyllim të nderuar të lishikues, jemi sërish nesër me të tjera zhvillime.